El Seid Hysaj mund të jetë më në fund një lojtar i Lazios. Mediat italiane njoftojnë se klubi i Serie A do të ketë një takim me Empolin për të diskutuar për të ardhmen e mbrojtësit shqiptar. Shkodrani 19 vjeçar mund të kushtojë deri në 4 milion euro, por Empoli nuk është i gatshëm ta humbas plotësisht, por ta ketë në bashkëpronësi 50% me 50%. Futbollisti vlerësohet nga trajneri kombëtares Gianni De Biasi si një nga tre talentet shqiptar të së ardhmes. Ndërkaq, mbrojtësi tjetër kuqezi Mërgi Mavraj është kthyer në stërvitjet e klubit i Greuther Fürth. Për shqiptarin nga Kosova u diskutua një kalim tek Lazio, gjë që deri tani nuk ka ndodhur. Greuther Fürth ka rënë kategorinë e dytë gjermane dhe kapiteni Mavraj mund të ndërrojë skuadër këtë verë, ndërsa ka edhe një vit kontratë.